të rësimi është me shekullë, me shekullë. Shumë mirë është një ere i për falemendroj këti popullatës, të kësaj popullatës të uniqanit që për e manjë këtë tradit, gjdo vjetë po vazhdojnë tradita e sukseseve e më pashme për Livanët që kanë ndarë nga kjo tokë, nga kjo vend, edhe ja, sot për Shqipëni dhe ju vetë, halon ora 10, unë shmush të me mija cindra njerëzit publiko.